Me veshje kombëtare e të buzëqeshur po e presin momentin. Ky gëzim i fëmijëve dhe kësaj familje në krojën e Vitakut në veri të Mitrovicës vjen pasi të njëjtit u bën me këtë shtëpi të re. Mes lotësh e gëzimit, pranimin e qelçave të shtëpisë, kryefamiliares ja bëri ministri i mjedisit, planifikimit hapësinor dhe infrastrukturës Liborn Aliu. Me këtë projekt u ndërtuan 25 shtëpi. Faleminderit shumë. E krye familjarja thot se ndihet e lumtur për rikthimin në shtëpinë e saj, e cila ju dëgjë nga strukturat paralele serbe pas luftës në Kosovë, as emocionet nuk munguan. Nina shumë mirë, ma mirë s'ka qysh, ma mirë s'di qysh kur vjen njërin shpit vetë, e në bërt vetën, s'ka ma mirë, kom bredhë rrugve bëllë në për qeraja, në për shpijat uja, të ta në tash jam shumë, jam e qetë, shumë jam mirë, shëqërë. Për ka për cena mirë, me kështi tonë janë mirë, tonë në kanë pritë mirë, s'kemë kërë farë probleme. Në gjashëm gëzim patën edhe tre vëllezër të cilët janë përfitues të kësaj shtëpije tre katëshe, këtu në lagjën e bëshnjakëve në veri të Mitrovicës. Këtu qelësi nua dërzoj kryetari i kësaj komune Erden Atiq. Urime i gëzofshit, zoti ju gëzoft edhe juve, faleminderit. Faleminderit shumë që keni rezistu, keni duru 25 vjetë, qitojën dokumentacioni, egzofshet, ishola, faleminderit. Meshnet. Përfituesi këti projekti, Lulzim Rakateli tha se më herët nuk ndihmuan nga askush, ma dje kanë jetuar edhe me qera. Zatet, veç që dështi zotit, erë qeveria Albin Kurtit, me bash, me tjere tjere që në mënu, se që kur dëkohë që vitë një fjole ka fullt mirë për neve, zotit është për blekë. Brenda kësaj ndërtese, tre katëshe gjithçka duke ndryshe. Për urimin e një shtëpije tjetër, ministri Aliu e vazhdoj në lagjën tre rokaqjejt, shtëpi kjo e rinovuar. Nuk përfundoj këtu, me shtëpi të reju bëdhe një familje në lagjën Kroj Vitaku. Po dërzojnë qelësat për 23 shtëpi nga 25 sësh që kanë qenë me këtë projekt. Dy janë në ndërtim e sipër, nga gjitha këto 25 shtëpi, 21 janë rindërtime dhe 4 janë rinovime për banorët që do të rikthehen në krojnë e Vitakut dhe në zonat për rreth. Vërtet është themi kënaqësi që po kemi mundësin që të shohim banorët që po kthehen në zonat cilat për një kohë gjatë kanë qenë të braktisuna. Kjo familje pati disa fjalë për situatën në veri të vendit. Kur më mirë situata s'ka qenë, unë jam banor i këtuhet. Në këmë për përhaj shkuan edhe të familja tjetër, e cila gëzën tash këtë shtëpi të rindërtuar.